komunitetet të cilët i përkisnin. Në nderim të tyre, dhe të ju kërkoja të mbajmë një minutë heshtje. Unioni i Gazetarve Shqiptar Dega Durrës zhvilloi ceremoninë në përkujtim të dy figurave të njohura të medias, Thanas Mustaqi dhe Trisan Sherifi, gjatë të cilës ata u nderuan me titullin Mirënjohja e Durrësit. Në ceremoninë përkujtimore u bashkuan gazetarë të Durrësit, personalitete të fushave të ndryshme, ish drejtues të bashkisë, deputet, familjar, të afër, miq e koleg të gazetarit e publicistit të shquar Thanas Mustaqi dhe operatorit e fotografit të njohur Trisan Sherifi, të cilët u ndan nga jeta pa kohë më parë. Mes emocionesh, gazetarë të Durrësit, Bashkim Hoxha, Enkeleda Arapi, Klodiana Haxhia e Leonila Mustaj sollën për të pranishmit jetëshkrimin e dy kolegëve të tyre, që sot nuk janë fizikisht, por që me mendje dhe me zemër mbeten mes tyre. Kryetarja e Bashkisë së Durrësit, Emiriana Sako, i dorëzoi familjarëve titullin Mirënjohja e qytetit pas vdekjes në nderim të punës, për kushtimit dhe kontributit të tyre për qytetin. Sot jemi mbledhur në këtë ditë kujtimi për dy personalitete, Thanasin dhe Tristanin, profesionistë të denjë, familjar, miq, shok, të shumëkujt prej nesh, të cilët pa kohë më parë u ndanë nga jeta si dinjitar të radhë të qytetit tonë. Kam dëgjuar shumë për Thanasin, nuk e kam njohur personalisht, por di që ka qenë një mendje kritike, që në kohën që shkuan të për Adriatikun, njëri që i dha për mas ligjër lirisë, sepse liria vlerat i ka kur takohet me mendjet e menquara. Dhe këtë e bërë të rjetën, e çmoi lirin duke mos abuzuar me të, e përdori profesionalisht me vetë kufizim një term i cili si njëhet si atribut i njerëzve të përgjeshëm. Po kështu, Tristani, në anë tjetër, sërish në lëmin e gazetarisë, por në një këndvështrim tjetër, lexoi jetën e qytetit me kamerën e tij, të kapur në planet përgjithshme, por dhe në detaje, duke bërë të mundur të kapë problematikat, sfidat që ka qyteti i Durrësit edhe gjatë periudhës së tranzicionit, por nuk hezitoi kurrë të nxitet edhe të bukur me këtë qytet. Mes emocioneve për njerëzit e tyre të shtrenjtë që nuk janë më fizikisht, falenderuan vajza e Thanas Mustaqi dhe bashkëshortja e Trisan Sherifi. Thanas Mustaqi e Trisan Sherifi ishin qytetar të mirë dhe profesionistë të zot e me vlera të ralla që me aktivitetin e tyre kishin fituar respektin e nderimin e qytetit të Durrësit dhe qytetarëve të tij.